a, sa shumë hoqa. More jam Po, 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 ku ka mirë ty me ta bo çdo javë, ka i... Qështu po më thojnë edhe këta robt e shpis, Edhe hjek këta me kilogram. Një muj ti me shku, rregullisht, qështu darsma, bësh lang, tha, ma ne keme. Veç, veç deshta, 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 e ke pa Mirtonin, dronin prej tavolinës, këtë menojshin Atë helikopterin e A helikopterin, po. E, fshifsha më re. Krejt Të isha kush ka ardhë. Ai po, ky po thot Mirtoni, on ke mish. A në realitet, helikopterin e vogël. Me ditë Mirtonin, po me sy se kom, se po se përcjellsha helikopterin, edhe i dilsha kështu përpara. Tu ja po për ha. Shkina qef në kamera kështu. Tash e tutje, ndron ka me qita i fotografinë e vetë, kur të shihni ato, shihni edhe Mirtonin. Në realitet, gjithmonë. Edhe komplet stafin. Gjithë stafin. Faleminderit Odeoni, keni qenë tamam Odeon edhe aty. Bravo. Po, sidomos edhe artistët të mëdhaj, Ilirin e Shkurtën e Shyhretën e Vjollcën e Benin e Bajramin e Gramosin e Bajram, Bajram, djallë. E të gjithë që na kanë. Adnanin e Teutën e krejt. Po, Adnanin e Teutën e shumë faleminderit. Edhe, të si kalove këto ditë? A dhe Lorën? Lorën. Lorën për këtë javë, ku jam i thonë Lora. Qyre Lorë, tash seriozisht. Këtë javë kanë tezja kjo. Pa ty, pa teze aty. S'po bëjke. Ja, shyqyr që e konë, shyqyr që të kena. Po. Bash, të lumtë na. Mere, mere kena i mlene që aty dasëm, vjen njeri mu knaq. Kthehna në shpi, pushoj atë natë knaqna, lë, çka më ka knaq? Ha? Nesmen, po ti e din, çka si bo vakia dikujt, bo vakia mu. Shile kom harru ato, nona vakive, hajt javën tjetër. S'ka lidhje, ojna e. Met mu si re me këqy dhe të qova në shpi, hëtëra, hëtëra, Rëngë e dang. Rënga dang e këse, këse, këse. Të në konë kur telefoni, kërk më tre madhe. O, thash gëzimi jemi, a pe din ajo që ju konë bodyguard i Titës? Po, ti Titës. Që e konë? Ka pas mushki kata, dhe Dhe me kështu pa jo dhe fëmi që ashu i ka rrit, krejt fëmi A po, a? Karate, boks dhe që si farë. Nejse po thirr, tha. Kom të matrasha se të vokrit e kështu me radhë, Po, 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 krejt. A që jam të ta përzi sonte, haj fol. Jo ti pe përzim, po unë pe di ku po thue. Po se qashtu, një po. Kur, po thot, a jenë aty, thash, po qysh s'jo më gëzim, më i lumturi. Thash edhe mos me konë, thash unë për ty vi e pjelli, thash, venin, veç apo vjen. Në ven, tha, erdha, tha, thash ti mu, thash, veç qefin ma bën, po tha, e kom një lutje, mos i thirr, tha, tjerat. Oho, thash, pse mëri? Kom me fol, tha, diçka, tha, veç me ty. Në katër sy. Po, thash, hajde, hajde, likof, thash, bani veç vetë, kom qëllu në shpi. Erdha, tha menjëherë, tu qova unë si shpejt e shpejt, të shti mishin me, me pjek, specat, kajmakin, po gaçe, krejt i kryva e shtrova dhe veç me pres. Kur erdh, po the për qasën i me mati së konë. E te ula drejt e në sofër. E tu kesh kur po thë tha, a e konë ta në Strumica? Thash, pse more në Strumicë? Ja s'jom konë, pse? Po tha specat. Thash, çka specat? Po tha specat në Strumicë, tha 2 kila, 2 euro tha kila në Prishtinë, tha 8 euro kila, tha plus pa mish e pa oriz. Thash, jo, për i tha. Edhe tu folë që ashtu të keshim, kur ja nisi pak mu bo serios, thash, ha motër, qa ki fol, thash, qelo që të të keqit. Ty be tha qika, tha si ka punë të kur qysh me burrin. Thash, Allah hile, thash, lej, po qa, qa po mirë është, thash, me dy budalla, Allah hile. Jo, tha, këtë herë, tha, e kanë seriozisht. Hajt më i tha se apet pajton. Jo, jo, tha, seriozisht, tha, e kanë këtë herë. Do i motër, thash, ata edhe dy herë, ma herët e kanë pas seriozisht. Jo, tha, kur, pse, tha, kur, tha, se kanë pas seriozisht. Mëre, thash, dy herë tu ka do qika, thash, e u pajtu. Tha, jo, tha, mu s'po më kujtohet, tha, që u do. Thash, herën e parë tu ka do, kur i ka thonë burri, çfarë burri je ti, që s'po më çon në deti, Ai ka thonë, unë jam burri jot, tha nuk jam agjenci turistike. O do, edhe herën e dytë, ai tu e dash djali shumë i ka thonë, zemër, edhe kur po bi me flejt, sa herë që të bi me flejt, edhe që të kom ngat, unë apet menoj për ty. Ai ka thonë, Valla zemër unë sa herë që të bi me flejt e shti telefonin me mush. Ja, ja, tha, ja, tha, këtë herë e kanë seriozisht. Allahila diçka, mos u merr tash me dy budall. Tash që prishin e pajton kur kanë qef. Ka tash bota dhe sene tjera ma të këqija se dy budall. Tash o, Naim, thash, asoj tu i kallzu. Merr me men mu kujtu, qaty tu fol me to mu kujtu, si sot në Babush të Muhaxherve. Ha? Kur pat ardhë ajo kulçidra fluturuse. Po? Po e tu pat nalë aty tu pat shtrem detelin me pushu. E pse i kon atje? Go bre ti, u shtrem detelin me pushu. E tu e marrë formën herë të kingjit, e herë të leprit, me atë qafë si tigër të trashë. Edhe dhe shumë qërke. Tash e dikur, tash edhe policia u patën vonu shumë, e tu qu me fluturu. E tu fluturu të ka qu kryt edhe bishtin në formë të dy zemra. Edhe ngjyrën e pat ndru, pat bërë i bardhë, i vizlushëm. Thash ajo keq se tre katune budallu patën bo s'dishin çka. Jo këtu të Po dhe? Tha, jo, jo, tha, një me dha e kanë seriozisht. Allah i lë thash më së mladh se çiftet të sodit, si kikirikat, pak mi prek dahen. E. Jo, jo, tha. Që ka ka por. Po dhe? Si ti prek dahen kikirikat, a i ki po? A, bukur kjo. Qashtu dhe çiftet? Hajt bre thash kallzom për çka janë do këtë herë. Tha po tha, janë do ti pi një tha fmit e mi. Tha po menojnë tha që qysh te nana dhe te burri, ja thash, ka dalë që te burri janë thash do sene. Jo po tha jo, po menon që qështu, veç pak thash. Gruja i ka dy detyra shumë të rëndësishme. Mik, që tash ki mu pajtu me mu garant. Hajde, të shohim. Një, me qetësu burrin kur është me nerva. Dy, me ja bo nervat kur është i qetë. Ja nisë ajo, kesh e kesh, kesh e koj. O, bre, thash se më kupe, mo kallzon, tash për çka janë do. Mihrija, nive qatë parën. Po. Ose nga qatë dytën. Unë jom tregu e mençme në këtë aspekt. Po, po, pra, kur tha, janë do, tha se i ka thonë, ai burri vetë. A përleshemi në shtrat. A përleshemi? A përleshemi? Pa po shumë mirë, mori, thash, si po do djali mi provu stilet e reja, sene. Uq. O, qa jo, tha, jo, s'e ka kuptu. Po s'e ka kuptu. Ta përleshemi në shtrat, ajo e ka këqyja ka bo ani, si jonë shku në shtrat, T'ja rros boks ajo burrit knockout e në A ka lyp a përleshemi aj? Po dhe? Na im kujdes me kërkesa. Edhe do. Thash i ti motra e me thash ngëm. Shko thash pajtoj. A ja përleshemi, kjo ka bo për lesh. Po dhe, ka bo për lesh. Thash, shko pajtoj. Thash, çoj, thash te psihiatri, nashta i bjen, thash në veti dytë. Po thash, para se mi bu këtu, thash fol me qikën tane. Edhe, thuj, dada hyre ka një dost, që thot, kur kom pytë vetën, Ku qëndron sekreti i suksesit në jetë, e kom gjetë në dhomë teme. Yes. Të jesh i ftohtë, tha frigoriferi. Syno lart, tha tavani. Shiko botën, tha dritarja. Bëhu i fortë, tha dera. Trokit fort që të gjesh synimin, prap tha dera. Reflekto para se të veprosh, Tha pasqyrja, koha është e shtrejtë, tha ora. Ulu n'dy gjuj dhe lutju Zotit, tha dyshemeja. Këto fjalë janë Agron Llakës. Ah!